Në gati muajin e saj të nëntë, lufta në Ukrainë ka zbehur pritjet e supozuara të Moskës për fitore të shpejtë. Por më tepër forcat ukraine se kanë rikthyer kontrollin mbi disa territore. Në mesin e zyrtarëve rus ka shenja të pakënaqësisë me elitën e tyre politike dhe ushtarake. Çfarë do thotë kjo për udhëheqjen e Vladimir Putinit? Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini në edicionin e Rito Ekspozes, magazinës së përjavshme e televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tila. Pas aneksimit të paligjshëm të katër rajoneve të Ukrainës, presidenti rus Vladimir Putin është shfaqur para publikut të tij në Moskë i pamposhtur dhe i vendosur për të vazhduar tutje. Za nami pravda, a v pravdi sila, a значит победа. Победа будет за нами. Në realitet gjërat duken ndryshe. Forcat e Ukrainës kanë përparuar edhe brenda territoreve që Rusia pretendon se i ka aneksuar. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thënë në një konferencë për media më 11 tetor se Ukraina është në epërsi. President Putin is failing in Ukraine. His attempted annexations, partial mobilization and reckless nuclear rhetoric represents the most significant escalation since the start of the war. And they show that this war is not going as planned. Rusia ka humbur afro 6.000 ushtarë në luftën në Ukrainë, sipas shifrave të fundit që ka publikuar ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu. Kjo shifër është shumë më e vogël se vlerësimet e Pentagonit që flasin për 80.000 ushtarë rus të vrarë ose të plagosur vetëm në 6 muajt e parë të luftës. Putin ka shpallur mobilizim të pjesëshëm ushtarak për luftën në Ukrainë me synimin për të grumbulluar deri në 300.000 ushtarë. Sovonia e ka emruar dhe komandantin e parë të përgjithshëm për luftën në Ukrainë, generalin Sergei Surovikin. I njohur për taktikat e tij brutale, Surovikin ka shërbyer edhe në luftrat e Çeçenisë dhe Sirisë. Emrimi i tij në mediat perëndimore është cilësuar si përpjekje Kremlinit për të përmirësuar dështimet në fush betej. Kjo mund të tregojë se Moska tani po e kupton se ushtria e saj është në rrezik kolapsi në Ukrainë, ka shkruar gazeta britanike Guardian. Emrimi i Surovikinit është një pranim i qartë se gjërat nuk janë duke shkuar mirë, ka shkruar BBC. Shumë vëzhgues perëndimor janë të prirë ta shohin në regjimin rus si një monolit, por realiteti duket se ka nisur të komplikohet. Zyrtarët e linjës më të ashpër ruse ka nisur të shprehin hapur zemrimin. Udhëheqësi Çeçen, Ramzan Kadirov, ka sulmuar direkt komandantët ushtarak rus për, siç ka thënë, dështimet në Ukrainë. Kadirov ka dërguar edhe ushtarët e tij për të luftuar në shtetin fqinj. Nëse sot ose nesër nuk bëhen ndryshime në strategji, do të detyrohem të flas me udhëheqjen e Ministrisë së Mbrojtjes dhe udhëheqjen e vendit për t'ju shpjeguar situatën reale në terren. Është një situatë shumë interesante, është tronditëse. Oligarku rus Yevgeni Prigozhin, themelues i grupit të mercenarëve Wagner, ka kritikuar po ashtu Ministrinë e Mbrojtjes, e cila udhëheqet nga besniku i Putinit Sergei Shoigu. Deputeti Andrei Kartapolov ka thënë se ministria duhet t'i ndaloj gënjeshtrat për gjendjen e ushtrisë ruse në Ukrainë, sepse sipas tij populli ynë nuk është aspak budalla. Propagandistët televiziv si Margarita Simonian dhe Vladimir Soloviev kanë akuzuar ushtrinë ruse për nxitje të destabilitetit në vend, duke u përpjekur të rekrutojë, siç kanë thënë, rusë të papërshtatshëm për shërbim. Paraprakisht mbi 40 zyrtarë të zgjedhur lokal në të gjithë Rusinë kanë nënshkruar një peticion me thirrjen kërkojmë dorëheqjen e Vladimir Putinit nga posti i presidentit të Federatës Ruse. Tani shtrohet pyetja a do të kenë këto mos pajtime të hapura pasoja politike për Putinin. Për ekspozen flet Sara Wilson Soke, ligjëruese e shkencave politike në Universitetin e Colorados. Facing political risks at home, but it's not clear
The exact nature of those or how much pressure he's facing to actually be removed from power in the short term. But there is increasing pushback since he's announced what he calls a partial mobilization, the draft in Russia, which we can see just with the fact that thousands of Russian men are trying to leave the country or have left the country. Putin ish spion ka qen politikani më i fuqishëm i Rusisë prejse ka marrë presidencën në vitin 2000 pas tërheqjes së paraardhësit të tij Boris Yeltsin. Për më shumë se 2 dekada në pushtet ai ka gëzuar reputacionin e të qenët gjithmonë fitues, thon analistët. Sipas syra e ka pasur vlerësime të larta edhe të popullit për kundër protestave të herë pashershme. Ndër të fundit ato kundër luftës në Ukrainë dhe kundër mobilizimit ushtarak që kanë rezultuar me mijëra njerëz të arrestuar. Sara Wilson Sokej nga Universiteti Colorados thot se sondazhet e opinionit sugjerojnë se vlerësimet për Putinin janë ende të larta, por shpreh dyshim nëse ato janë të besueshme në një shtet autoritar si Rusia. Some evidence that his popularity has taken a hit. Even the official Kremlin-owned survey organization Vitium has shown a slight decline in his approval ratings, but only a slight decline in his approval ratings. And the Lobato survey organization, which is independent, has also shown a slight decline in his approval ratings of about maybe 5 or 6%. But that would still mean that his approval ratings in the country are quite high overall, although there's reasons to be increasingly skeptical about that survey data and to question whether or not Russian citizens would really feel comfortable saying that they don't approve of Putin at this time. Në sondazhin e publikuar më 30 mars, të parin pas nisjes së luftës në Ukrainë, Qendra Levada ka gjetur se mbi 80% të anketuarve rusë i mbështesin veprimet e Putinit. Sipas analistëve, regjimi i Putinit është ndërtuar mbi përfitimet të ndërsjella, domethënë oligarkëve dhe liderve rajonal u është dhënë leja për të vjedhur shtetin në këmbim të besnikërisë së tyre. Nëse dalin jashtë kësaj vije, ata mund të shkatrohen brenda natës. Shumë analistë e cilësojnë si regjim shtypës me mjaft mjete dhe ligje për të mbajtur nën kontroll qytetarët. Brian Taylor, profesor në Universitetin Syracuse në New York, thot për ekspozen se nuk sheh shenja të çarjeve në regjimin rus që mund të çojnë në rrëzimin e tij, por shton ai janë disa skenar që do të mund ta rrezikonin. Obviously, a catastrophic military defeat, even bigger than what they've experienced so far, you know, a complete collapse of the front, forces fleeing the front, Ukraine taking more and more territory, including not only maybe the city of Kherson, but much of the region, and cutting off that access point to Crimea. Those are the sorts of things that would lead to more and more recriminations in Moscow. But again, I don't think that necessarily leads us to a fall of the regime. I think there are always, from Putin's point of view, more resources to be thrown into the war, more ways to try and unsettle Ukraine, more ways to try and disrupt Western support for Ukraine. So I don't think he's in any mood to back down at the moment, and I don't think he's forced to back down at the moment. Për më tepër, Rusia nuk ka traditë të madhe të grushteteve të sukseshme ushtarake, shton Taylor, njëherësh autor i librit Kodi i Putinismit. Some people have drawn lessons about other personalist dictatorships where military misadventure has led to their collapse. And that's relevant information. But also, if we think about in the Russian context, we don't really see very many examples of that throughout history, except for 1917. So if we think this looks like 1917 from the point of view of Russia, then maybe the regime is at risk. I don't think that's where we are at this point. Në vitin 1917, rusinë kanë përfshirë dy revolucione që i kanë dhënë në fund të sundimit shekullor perandorak dhe kanë sjellë lëvizje të tilla politike dhe sociale që kanë çuar në formimin e bashkimit sovjetik. Sara Wilson Sokej nga Universiteti Colorados thot se marë parasysh faktin se perëndimi është duke i shtuar vazhdimisht sanksionet kundër Rusisë, rreziku për Putinin mund të rritet nëse elita fillon ta shohë atë si kërcënim për pasurinë e saj. For there to be a popular protest that removes Putin from power, that would have to be a very large and sustained movement within Russia, and it's not clear right now at least that
that that's going to happen, that there would be a sustained popular movement against Putin that would successfully remove him from power. A more realistic scenario might be that some of those higher level elites turn against Putin. Bashkëbiseduesit e mi thonë se edhe nëse Putin humb pushtetin, këtë nuk do ta dim deri në ditën që do të ndodhë. Se kush do ta pasonte, po ashtu është e paqartë. Në një afat të shkurtër, ata pajtohen se luftimet në fush betej do të vazhdojnë, ndoshta edhe më ashpër. Cili do që tjetë skenari, Ukraina tashmë ka përjetuar humbje shkatruese, si në civil, ushtar, ashtu edhe në infrastrukturë. Shikues të nderuar, me kaq që mbyllim këtë edicion të Ekspozes, unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju ftoj të vazhdoni të përcilni Radio në Evropa e Lirë në webfaqen evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkëtakohemi të premtën e ardhshme, mirëmbëjtje.